autostradën Tiranë-Durrës, që patjetër është rruga automobilistike më e ngarkuar në Shqipëri. Është bashkimi i tre fazave, rreth 7 km të kontraktuara në këtë rrugë. Këtu jemi në 3 km e para që fillojnë nga Casa Italia dhe përfundojnë pastaj në kilometrin e 6 te dalja për në Rinas. Është e përfunduar, sot ne e kemi të hapur, është shtuar dy kursi të tjera, patjetër bëjmë një rritje kategorie në kategorinë A, por që ne kemi folur edhe për pjesën e, le themi, korridoreve të gjelbërta dhe që ndoshta mund ta ulim pak shpejtësinë. Ndërkohë, është e rëndësishme të theksojmë faktin që këtu është vetëm dy fazat e para, ndërkohë ne jemi duke punuar dhe e kemi të kontraktuar tashmë dhe një fazë të tretë, që fillon nga mbikalimi i Rinasit dhe shkon deri në mbikalimin e Laknasit. Aty ne do kemi dhe demontimin e mbikalimit të Rinasit, i cilin jemi duke bërë vetëm disa sistemime për disa kabina elektrike. Do hapi pak edhe pjesën e rrugës, sepse patjetër mbikalimi i Rinasit krijon një lloj hinke për kufizimin e automjeteve. Është e kontraktuar, është për t'u demontuar, do kalojmë dhe do bëjmë dhe projekti parashikon edhe hyrjet dhe bërjet e rampave të reja në aeroportin e Rinasit. Impianti ka dhe kryeministër dhe ne së shpejti nisim zbatimin e kontratës për gjelbërimin, që do të ndryshojë pamjen rëndësisht të komplet autostradës, pasi parashikohet gjelbërimi në mes, që do të jetë më shumë. Ndërkohë që anësore do skarpatat që ju shikoni tashmë në film të përgatitura për në bimësi edhe pemë edhe shkollë bimësi shkurën për të vënë një jeshillik në këtë aksi që tashmë është i gjerë 32 metra. Ka treguar se Dhe edhe duhet të jetë shkurret një tjetër. Patjetër. Skarpata tjetër, do bëhet diçka sa Do që ne ne lejon terreni për të mbjellë, do jetë pjesë e projektit, do të plotësohet me Po. Ndërkohë ne kemi të parashikuar, në fakt e kemi dhe diskutuar për vitin 2027 vijimin e Tiranë-Durrësit, por ne edhe pas diskutimeve që kemi bërë bashkë, do të afrojmë në 2026 në atë procedurë, në mënyrë që me njëherë të vijojmë mas kilometrit të 7 ku ndërprehemi me fazat e tanishme kontraktore për të vijuar me kilometrat pasues. Sigurisht kjo është rrugë prioritare sepse bën lidhjen ndërmjet portit Durrësit me pjesën e Shqipërisë, por bën edhe shfryrjen e qarkullimit nga hyrja nga veriu për në Tiranë, sepse tashmë edhe me rrugën e përfunduar ne lidhemi nga aeroporti i Rinasit dhe me vijimin e saj edhe nga nyja e Kasharit. Patjetër, si shikohet, është me katër korsi, sepse edhe lëndët asfaltike që janë bërë, është një teknologji e re e përdorur që në fakt është për herë të parë në Shqipëri. Po kryeministër e për ndryshimin e përbërësve polimer të asfaltit për të rritur aftësinë mbajtëse, po ashtu edhe jetëgjatësinë, por edhe aftësitë e tij drenuese, pa që në raste të shirash është vetë tapeti që në segmente të caktuara bën drenimin drejt kanaleve që i shikoni të realizuara në anë të rrugës. Kjo për të shmangur që edhe problemi në raste reshjesh. Ndërkohë jemi në fazë punimi edhe për fazën 3, që sot e tha dhe ministri, që përfshin në nyjën e Laknasit, mbikalimin e Rinasit dhe zgjerimin e nënkalimit të Limërit. Dhe në ditët në vijim, në mënyrë që sezoni veror neve do të gjejë pak ndërhyrje apo kthim në aksin rrugor, gjatë ditëve në vijim do të ndodhë një kufizim në të dyja krahët, në korsinë e emergjencës dhe në korsinë e avashta të tretën në rend kronologjik, sepse do të krijohet kanali që është në trupin ekzistues të rrugës dytësore. Pra, është në rrugë dytësore, por ne do të bëjmë devijimin e trafikut në rrugë parësore, pra në formë se kjo që sezoni veror neve ta gjejë gati pas të qëllimin në Tiranë. Po me këto kur fillojmë me këto të tjera dhe e korridorit blu? Po, patjetër, ne kemi Kashar Lekaj, të cilën e kemi në fazë përfundimi të oponencës teknike dhe jemi në fazën përmbyllëse të dokumentacionit në mënyrë që nga ana e kontraktorit të fillojnë. Të gjitha rrugët e tjera, këtu lidhemi dhe me bypassin e Tiranës, e cila edhe ajo është Po, Milot Balldreni? Milot Balldreni është në fazat, kryeministër është në fazat përmbyllëse të procedurës. Unë mendoj që shumë shpejt, ndoshta për 2-3 javë, do kemi shpalljen e fituesit. I kemi dhënë përparësi, ajo është një rrugë që bën edhe shfryrjen e qyteteve të veriut, kryesisht Shkodrës dhe Lezhës, dhe është procedurë që ne e kemi me shumë prioritet. Mendojmë që jemi në rrugët finale, pra është duke u përmbyllur vlerësimi dhe do kemi një shpallje fituesi, besoj për Maksimumi 2 javë diçka e tillë, sepse jemi të gjithë në fazën përmbyllëse. Ajo në sidomos gjatë sezonit veror krijon atë zhbllokimin e gjithë bregdetit Adriatik, por edhe kryeqendrës së Shkodrës, së Lezhës, dhe mendoj se jemi drejt fundit.